Unë përdu më gjesin. Hajde. Po s'moj se... E alo, dhe më thonë... Nuk jem ratu, adën... Ja, unë të më gjuj. O, shumë e kom me stre... Kua për gruja e jam, aaa... A, pja adën? Po, në pata s'moj shumë funksionu, vlo. Si dhe mështë si organizimi. O, shumë, rap. Ma pësha. A, po ma bën një kafe? Halo, s'kum pi. Po, a mund është lutë? Po, po këtë krejtëve ju kanë orë të cigaret mu ju. Po, mdo, asë një ndës. A të shkëm ne? Ta pi një kafe, sa halo, së... Qes edhe vetë, se kum qitë një mu. Shka më bëm, ku, ma e më kishin të. Që ju kanë orë shkrivë? Jo, s'ka. Më më vita të dy. Qatë lej, Po pishe kësi... A i një gote! Jo, gani, po nuk shka jeta këtë rotë. Po qa u bëni? Akoma të du. Uf, ej, kam janis era që të në mjë ardhë.